أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلم دريمة إتاكوين الله عز وجل صلوات البيغامير صلى الله عليه وسلم باشا ذمشيل الله عز وجل جهن بتا بفامين نتيم بشوقتي سنشار بسنك Ligjërata e sonte në prag të iftarit është cikli i ligjëratave në lidhje me besimin e muslimanit. Dhe çështja e radhës për çështjeve të besimit që duhet të besojnë të muslimanit dhe mos ketë as pak pikë dyshimi është se çështja e udhëzimit dhe humbjes është në dorë të Allahut Azza wa Jall. Për atë arsye ka qenë edhe tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra që e ka përdorur një ditë e tillë edhe në për hutbet e tij sallallahu alaihi wasallam men yahdihillahu fala mudilla la wa men yudlilhu fala hadiya la ka auzan allahu nuk ka kush e hum ndërsa ka e hum allahu azza wa jall pra nuk ka kush e auzan çka do thot çështja e udhëzimit është në duart e allahut azza wa jall e jo në duart tona neve na mbetet me e sqaru këtë fe Në mbetet me i shëru argumentet e kësaj feje, kurse dëshirojmë që të gjithë të hynë në islam, mirë po kjo çështje nuk na përket neve dhe nuk na ka lënë në përgjësi Allahu Azza wa Jall. Pra të syje, këndoje Allahu auzon, këndoje e le në lejthitje dhe në lëhumbje. E shohmi edhe jetën e pejgamberëve që ata i kanë bërë davet tërbotës shumicës njerëzve. Mirë po, e shohim të pejgamberi a.s. kishte 9 gjaxhallar. Vetëm 2 prej tyre e kanë pranuar islamin dhe të tjerë kanë ndjekur si idhujtar. Bile, në qasën e vdekjes, Abu Talibi, pra i dërguar i Allahut i thoshte vetëm thuje shahadetin më jep si argument që të ndërmjetësoj të Allahu me shpëtu. Andaj, nuk mundi me thonë gjëtë t'il, se kjo nuk është ndorë në pejgamberit a.s. Allah Azza wa Jalla azbriti kur ajit gëna dhe tha, inne ke la tehdi men ahbebt, o lakin Allah e di men jeshe, o alamu bil muhtedin. Allah i tha pejgamberit a.s. ti nuk do ta ufzosh, pra ata që do tin, aji që ufzohet pra bëhet me izin e lejen Allahut xhel dhe dëshirin e Allahut. Allah është më së njohur se kush e meriton udhëzimin për njerëzve. Andaj ne mund të kemi qejf të na udhëzohet një familjar, po ndoshta ai nuk e meriton me qenë prej të udhëzuarve dhe Allahu nuk e jep hidajetin dhe udhëzimin. Gjithashtu ndodhi me Nuhin alayhis salam dhe kështu me radhë me plot pejgamber të tjerë të Allahut azza wa xhel që u sprovuan që pra nga familjarët e tyre mos ta pranonin këtë fe të bukur dhe këtë mesazh të Allahut azza wa xhel. Andaj Allahu e udhëzon këtë të dëshiron. Dhe Zoti Xhellahu Ala pra është ai që e jep lejen e udhëzimit e jo ne. Neve pra na mbetet me përcjell këtë mesazh e pastaj Allahu Azza wa Jall kën vendos me urtësinë e tij, me dijen e tij e udhëzon. Nga se Allahu nuk është i padrejt. Mund të dëshirojmë që filani të udhëzohet dhe të bëjmë çmos që filani të udhëzohet, mirë po ndoshta i tilli nuk e ka për një me këtë udhëzim dhe nuk e meriton të jetë prej të udhëzuarve të Allahut Azza wa Jall dhe si pasoj e kësajt sa do që japmi mund ne Allahu nuk e udhëzon por ne nuk e dim kë e udhëzon Allahu por duhet që të përpiqemi deri në pikën e fundit të bëhemi sebeb që dikujt ja sqarojmë kësaj fe këtë fe dhe ndoshta mos pe po bëhet shkak dhe sebeb që me udhëzon në islam dhe Allahu Azza wa Jall është i drejtë dhe askush nuk i bën padrejsi do të jelle wala ata që e lënë humbje e lënë me dijen e tij, urtësinë e tij, e lënë me drejtësinë e tij se e di që filani nuk e meriton as pak pra me qenë prej të udhëzuarve nga se pak po ta meritonte, Zoti xhallahu ala do ta kaplonte me mëshirën e tij dhe i tilli pra do të udhëzoi. Pra muslimani e ka binjen që çdo gjë është pa pikë dyshimi në duart e Zotit xhallahu ala. Ai udhëzon këtë doje, edhe e mbron këtë doje Allahu xhallahu. Jep mirësi kujt të do. Të gjitha janë ta nga misit Allahut Azza wa Jall. Në anë tjetër, Allahu ul dhe pështron këtë doje. Sprovon këtë doje dhe
me çka të doje, me plot drejtësi dhe urësi, duke mos i bërë as kujt zullum, nga se Allahu Azza wa Jall e ka ndalu zullumi dhe ka thënë, o birë të Ademit, inni harram të dhulme ala nefsi, fela të dhalemu. O birë të Ademit, une ja kom bu haram edhe vetës teme, padrejtësin, andaj mos bëni padrejtësi. O më Allahu ju lidu dhulme li lejbet, Allahu nuk ju bënë as kujt padrejtësi nga robët e ti. Atë që e kalën, devjen Zotë Gjellewale, e kalën me plot drejtësi dhe plot urësi. Nga se i tili pra, nuk e ka meritu udhëzimin e Allahut Azza wa Jall. Dhe ai cili e kërkon udhëzimin e Zotë Gjellewale, Allahu Azza wa Jall, ja lëson atë udhëzim vetëm nëse e ka për nime. Për ndryshe, nëse ai kërkon udhëzim, pra të rrejshëm, atë Zotë Gjellewale nuk e uzon ata. Ka thënë Allahu Azza wa Jall, fa amma man a'ta wa taqa wa saddaka bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Dhe Allahu Azza wa Jall, sa për ata që je për hir të Allahut, po ka frikë nga Allahu dhe dëshmon për vërtetësinë më të bukur, pra fjala për besimin, imanin, ne do t'i lejojmë atë rrugën drejt shpëtimit. Andaj ai cili e ka për nime udhëzimin, hidajetin, fenë pastër të Allahut Azza wa Jall, Zoti Gjallëualla, po thotë që ne kemi më lehtësu, pra ose në jesë sydu huli usra, pra kemi më lehtësu rrugën ati drejt shpëtimit, vetëm se a ka kush e kërkon këtë rrugë drejt shpëtimit, pra tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Që të thotë, për gjithë këtë ka është shkak njeriu, pra njeriu është shkak dhe shkaktar për devijimin e vetë. Ndërsa ajo që vjen nga Allahu Azza wa Jall është caktimi i Zotit Xhelalu dhe kaderi i Tij. Edhe në anën e kundërt është e njëjta. Si thot Allahu Azza wa Jall, "Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra." Kurse ati që është koprac, ndihet i vetmjaftueshëm dhe quhet gënjeshtar, më të bukurën pra gënjeshtër besimin, ne do t'ia lehtësojmë atë rrugën drejt dënimit. Të parët Allahu Azza wa Jall tha ajetet e para të surës El-Lejl. Tha që ai i cili jep më të bukurën që e ka tek vetja ti, dhe këto e bën nga frika nga Allahu Azza wa Jall, i tillit dëshmon pra vërtetësinë e besimit që e ka mbrenësinë e tij, dhe i tilli thot Allahu Azza wa Jall e meriton rrugën drejt shpëtimit dhe kemi mja lecu këtë rrugë garancë Zotit. Ndërsa ai i cili tregon kooperaci dhe bëhet kooperac dhe ndihet i panevojshëm për hidajetin Allahut Azza wa Jall, udhëzimin e Allahut Azza wa Jall, Allahu thot këto fëse në jesiluhu lil usra, këto kemi melon pra vetë, edhe kemi mjalecu rrugën drejt denimit dhe shkatrimit dhe humbjes këtë dunjo, edhe botën tjetër. Andaj njeriu non stop ka nevoj për udhëzimin Allahut Azza wa Jall. Neve që ne ka ndërru Zoti me udhëzim është përmirësisë Allahut Azza wa Jall. Neve që jemi këtu para juve është përmirësisë Allahut Azza wa Jall. Andaj Allahu Azza wa Jall e udhëzon muslimanin rrugën e imanit dhe besimit. Dhe për të arsye, që shka thënë Ibn Kaimi rahimullah, besimtari musliman non stop ka nevoj për hidajetin, për udhëzimin Allahut Azza wa Jall. Ai nuk mund të qëndroj pa udhëzimin e Allahut Azza wa Jall, su kurse qysh nuk mund të qëndroj peshku pa ujin, ose njeriu pa marë frim. A ki mundësi me qëndru pa marë frim, ki mundësi sekonda me qëndru. Pa marë frim qëndron një minut, dy minuta, por pa udhëzimin Allahut qëndron asë një sekond. A në gjithmonë, Allahu në ka mësu dhe drejtu me lyp hidajetin. Për shembol, namaz, 7 më të herë fars e kënon elhamin. Shtoj edhe sunetet 12-29, edhe të doptat e kalon 30. Shtoj edhe të ravit 20-40. Mës pak ti Ramazan, me sunete, me të ravit me kejt, dhe më thot, e ka përcen 50. 50 herë namaz thu, ihdina siratal mustaqim, pa të cilin namazi është pikpyetja për nota ja pasun al-Fatiha. Plus në fillim Kur'anit Allahu ta ka thon këtë ajet me thon ihdina siratal mustaqim. 50 herë Ramazan mas pa kur Ramaz e bon kë dua Zot udhëzona rrugën e drejtë. E pse njëri ka nevojë me bu kë dua kur ai fal namaz është musliman për shkak se ka të garantuar këtë udhëzim. Dhe në atë moment që mendon që është i udhëzuar këtë formë në Islam, është sipas vetes vet dhe mundit vet, e rrezikon devijimin, që do thotë devijimi pas udhëzimit është shumë i keq i dëmshëm. Për atë arsye, Allahu na ka mësuar që 50 herë më parë kur Ramazan, me farze, me sunete, me thon namaz ihdina siratal mustaqim. Detyrimisht e ki vajib, me thon kështu. Pse?
deshte s'deshte dush me kërku udhëzimin e Zotit, nëse s'vjen men brenda 24 orëve me kërku udhëzimin e Zotit, atëherë Allahu të ka bëu obligim namaz me tromen s'pak. Po mos ishte një gjë e tillë kështu, zota bën këtë obligim Allahu Azza wa Jall surën al-Fatiha namaz. Edhe zota bën të prej surëve të para në Kur'an, që sa herë që e bën njëtë me bohatme, di vjen dorë dhe thu, ihdina s-sirata al-mustaqim. O Zot, na uzon rrugë të drejtë. Punë jam i uzon të kushtot. Je uzon, mirë pa shkallët, derexhet, gradat e uzimit janë të ndryshme në Islam. Andaj do të cek me vim pra shkallët e udhëzimit dhe ta shohë mi se cili prej neve cilën shkallët të udhëzimit jemi bojnë pjesë. Atë parën, atë dytën, atë tretën, apo të katërën më të lartën. Andaj, kur mos u mashtro, i nderuar e gjruës. E nderuar e gjruës, kur mos u mashtro me i thonë vetës, këtu ku kumë rri une, që shboj i badet, une e kumë bo me munde e kumë bo këtë. Jo, as pak. Allahu ka po një fije sinceritetin zemën tonë dhe ta kalon këtu. Këtë këtë të mirë atë i kalon përshka, e ka po një fije sinceritetin mrena. E jo pi vetës tonde. Ku e kina argumentin, pëllot ka argument, alhamdulillah, që është me ajet e Kurani, pigamia sara për mjë dhëtë me hadithet sakta, ke kjo fe me argumente, nuk flasë mi për argumente, alhamdulillah, kena ku më këthy. Allahu Azza wa Jall i ka edukua dhe pejgambert e vetë. Që mirësinë e udhëzimit mi ia bë Zoti Xhallahu Ala. Edhe mos më mendon njeriu që këtë namaz që po e fal është merit e tij. Këtë agjërim që po e bën është merit e tij. Por jonë të gjitha nga Allahu Azza wa Jall dhe hidajeti i Zotit Xhallahu Ala. Allahu kur i përshkruan robtave sinqert, njerëzit kur të shohin ata me këtë udhëzim të mirë, me këtë namaz, me këtë islam, me këtë sunet, thonë që shikoj mëre këta sa po falen. Allahu ka thonë Kur'an, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Fad Allahu azza thonë jo musliman, ku të marrë dikush lakmi juve këtë namaz që shpe falni, që shpe agjeroni këtë Ramazan, mashallah. Këto i dajete, këto të mile është i ka dhonë Allahu, thoni, elhamdulillahi ledhi hadana. Thoni, faleminderit be i tuk, i takon Zotit, hamdi, krejt. Hamdi i takon Zotit që na udhëzoi. Po ndalë në vesh një mësim të nëzërë për qësoj pjesë. Allahu, po thotë thoni, ku që shofet dhe kushtu falë, namaz, Kur'an, mashallah, burrat mirë, grat mira. Thuni wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana. Hamdi takon Allahu që na udhëzoi në kët namaz, kët fe me kuptu që agjërimi është farz, s'bon pa agjërim. Wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. As na bes kishmi me qen tu agjëru sot, tu kallzu vajs para juve. As na kishim me qen të udhëzu me kuptu kët fe nëse nuk në kishte bo nasib Allahu Azza wa Jall nga dhuntijati. Thune elhamdulillah bi ni'meti të timu salihat. Që ka mësu pejgamberi selam me thonë Muadh ibn Jabal falënderimi qoftë Allahu që me dhuntit e ti plëcon të mirat. Pa izën e Zotit s'ke ku shkon. Falënderoj Allahu për këtë uzim. Po du mundohet vetëm që kjo fjala elhamd. Allahu tha nëse dikush ju shef të uzun kështu, me këtë fejtë bukur, me namaz, me elhamdulillah, me këtë dije, thuni që këto se kom pi veti, largone me këtë fjallë, me një malsin, edhe vetë pëlqimin. Edhe, në atë moment që ju, nështroni Allahu, që Allahu këto të mira mi ka dhonë, e keni realizu falemderimin dhe i Zotit. Ai që e realizon falemderimin, Allahu ja shton hidajetin. Ai që bëhet kryeneç, edhe del para njerëzve thotë, "Jo, mora thotë, unë jam mundu, ju kum xhe karrikën. Unë dersh nuk kallzoj këtu, to e fletu librat." Jo, këtë mi mirësinë Allahut Azza wa Jall. E kum përgatit dersin, mos më pas dhon Zoti shëndet, a kisha mujt me dal para uaj jo. Ku gdhëmbja, maramendja, a kisha kallzu ders jo. E ke, ka vin këtu. Me hidajetin edhe begatin e Zotit. E fjole elham, pse Zotit nuk tha e shukru,
Ve kâlu elhamdülillâhi lezî. Pse nuk tha ve kâlu şkurullâh, şkurullâh. Për shkak se në gjuhën arabe përmenden dy termet të faleminderimit. E para është e shukur, mi thonë dikujt faleminderit me. Është e udhës më konë mirë njohës ndaj njerëzve. Për shkak të shkëtë thonë për njohësën, me le mjeshkurin nes, le mjeshkurin le. A i cili zdi mi thonë njerët faleminderbe që mi dha këto pazataru. Faleminderbe që mi bledi këtu hurma, këto hedije që mi dha. A i që sumsu mi thonë faleminder, gruz vetë, ku ta qoj bukën iftar, është lodhë. Mi thonë faleminderit për këtë mund që i pëpon për neve. S'po fale sa duash, s'po agjeron sa duash. Në atë kutinë s'fale, s'po lezon kuran, një s'po agjeron. Ajë që shumësu kështu edhe gryzet, mi thonë faleminderit. Babës vet, thotë për i ga me e zemë, ajë zdi me falemdru e zotin vet. Tini të bindur që ajë cili ka problem i falemdru njerëzit, vallaj, billaj, ka thonë për i ga me e selam, ajë nuk din me falemdru zotin, ka problem me zotin e vetë Allah në rujtë. Për atë syë s'dimi shi u begatit edhe s'dimi kun me njës. E dyta, kjo është me kuna, me kërjesët. E dyta është ekskluzivisht me Allah në zëshër. Vë kalu lhamdulillahi lëdhi. Grat e plot e hamdit, falemderimit. S'po thot shukur, po thot hamd, falemderone Allahun edhe këtërsisht ati lenja begatit sa ja ka dhënë juve. Atë ka begatu Allah i më vëzim sot po. Apo e dëgjën legjëratën po. Aja gjushën po. Nëse stu niftar, elhamdullahu zot, ku mujt më kon, si ata tjerë në për kafe. Ku mujt më kon, si kur ata që sa gjërojnë sot. Ku mujt më kon, sot burt, buz më smi pas terta. Mës me më ardh, e a gjërushën më zot. Faleminderit të kon ty që, së më kilon kështu. Kështu ti, e falemderon Allahun, mirë po një kosisht, e run këtë ullzim, edhe Allahu ta shton. Ulaika alehim salawatu min rabbihim wa ulaika hum muhtadun. Allahu thot për ta ka shpërblime marramendse. Këta janë rrugën e vërtet. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Allahu thot ai i cili përpjeket, mundohet, bën çmos. Këto të mira që i kam ja vesh Allahu azza wa jall, lanahdiyannahum subulana. Kena mi uzu rrugën e drejt pa pik dyshimi. Wa inna Allah le ma'al muhsinin. Allahu është me bëmirësit. Edhe ta jep rrugën e vërtet, Allahu ta shton hidajetin uzimin nëse falendron. Edhe e dyta, Allahu po thot këta jonë bëmirësa. Allahu po të shumë bëmirës, si kur me bazon se dhe ka, vetëm se pithu zotit, o zotë faliminderit që me ki mësu me agjeru këtë ditë. O zot faleminderit që ma ke mësuar me marr këtë dije. O zot faleminderit që ma mëson me kazu këtë dije. Faleminderit që po ma mëson me dëgju këtë dije. Kisha pas mundësi me qenë i smundë dhe mos më dëgju. Andaj kjo çështje i takon vetëm Allahut dhe është në duar të Allahut azza wa jall. Allahu këndon e uzon dhe këndon e hum me dijen, drejtsinë dhe urtësinë e tij xhallahu ala. Askujt si mund pa drejtësi Allahu azza wa jall. Andaj mos u hamend. Me mashtru veten se vallon e kum lexu shumë edhe këtu kum rri. Ja. Ose kum punu shumë e kom ton kom pas ket pasuri. Ose sabah kësham shmin kona ndresh na i lyf flokt e kom ket bukuri. Jo. Bukuri kush ta ka von? Allahu azza wa jall. Andaj të gjitha këto i ke begati, njëkohësisht i ke spro. Cila është begatia më e madhe e njeriu? Që e ka mësu me njoftë Allahun azza wa jall. Allahu akbar. A ka begati më të madhe se kjo? Me ta mundsua Allahu me një kush është ai? Çka lyp ai prej teje? Çka t'je pa ai nëse pak i përgjigjesh xhallahu ala? Andaj Allahu na ka mundsu dhe na ka eduku në gjuhën e profetëve dhe njerëzve të devotshëm që sa herë që dikush na shef me thon elhamdulillah hadana li hadha. Allahu na ka uzuar neve këto. Na s'kemi bëu diçka të veçantë. Pi Zotit e kemi. Lypni edhe ju. Sërat ja e bëzot juve. Për momentin, për më kujtuat një rast këtë mesele me imamin e me thebe tonë Hanefi. Allah më shruf që aj se kam ri këtë gratë për një natë. Ja. Allah se ka dhonë këtë famë bëtërore, historike e Ebu Hanifës rahimahullah këtë. Po, nga mirësia ti është, por edhe nga qilësia ti sigurisht e zemrës. Duke jetë rrugës, imam Ebu Hanifë, rahimahullah, dikush për njerëzve, sot kemi hala
të naksi njerës. Mirë po kandari i vlerësimin në kalumen ka qenë kogja ma i rondë me tashmën. Se atër o duf me të pa kogja shumë shenja, sinjale që je burimir, ani me thonë burimir. Sot, qef një gjuma, au, filane 5 vakte namaz për falke. Shkon me lypë një qikë për gru, lezon një asina, natën e madhe që jithojnë të na, ose gjuma proma, ku 5 vakte për falke me shami që farë qikë e mirë, Allahu akbar. Kur të ashove njëri me asina? Ebu Hanifi, rahimullah, ka pas burat më dhajnë kone ti. Ka pas kanë darë në vlerësimi të rondë, jo si kur kone sodit. Atër kogja shumë i kanë matë senet. Kur ka dalë pijamis e bohenive duke e cë rrugun për pazar, se ka qenë e këtë trektar, Allah e më shiroft, tona dhije dhe është marë me biznis, i ka dhonë zodit i bërqet, dyku shpi njerëzë po pëshpëritit. Qka po pëshpëritit? Ebu Hanife po bëhet sikur se spendin, ama pendin. Çka po thot? Po i thot njonjin pazar njonjit. Ej, ky leç i mirët me biznes. Ton ato pare i ka bo. Po kjo edhe natën, gjithë natën fare. Çu dy ki njerë që shrojnë kon. Kur e nditi këtë Ebu Hanife, u bë kish spendin ama u tmerru. La ilaha illallah. Çfarë mendimi më ne pas ka njerëzit për mua ku. Shakon mi thonë në Zotit. Ajo që s'ka falë namaz nata, ma jo ta nata. Thot Ebu Hanifja, rahimullah, pasha Allahun, nga ki moment, thot se kum lonë kur namazin e natës, ka një here me abdes jatësi se kum falë namazin sabahut. Allahu akbar. Pse, mos dalë nesër para Zotit, edhe mi thonë Zotit, njerëzit që kosha kanë mendu për tyje, ti kërka si kumën. Thot jo më bo kështu, thot edhe 40 djetë s'kom godzu me mqelë sytë, gati tërë natën 40 djetë në falë e mazë natë. Allahu akbar. Neve pangë dikush me në dhonë një lavdat që mendemi edhe, mashallah, me neve s'ka. Okay. Dyre ka dikush e ka pa të i falë në gjami të hi. Filoni vada po falë ka. Ku me dy kush e ka thonë, dë një rrugës, ku me kush e ka thonë, edhe ki e pranon këto. Pra të syve, ka thon ulemoja, la ja gurren në kel madihun, wa la ja durren në kel kadihun. Allahu akbar, kjo është një regull që mendoj, realisht me bo këtë regull me fut në praktik, neve s'kish me na bo dam, kejt dunjoja me na kesh, nëse s'jemi qashtu, s'kish me na bo dam, kejt dunjoja me na livdu, nëse s'jemi ashtu. Shka po thon ulemoja, po thonjë la ju gurën në kelme e dihun, mos të mashtrojnë, mos të tjoshin ata që të livdojnë non stop. Edhe shikoje se prej kujt për med lavdatën, e kur ta mirsh lavdatën, e din që apit mirët, apit keqit, apit doptit, apit atine, ku ta mirsh lavdatën vete, ti e një më mirë vetën tonde, se sa çdo kush. Ti e din se kjo lavdatë, a ka të boj me ty, a është reale, apo është ester zmazume. Pra të si thënë ulema, la e gurën në kum el medihun, mos ju mashtrojnë, mos ju në përkëmbin lavdruesit. Nga se lavdata, pa hak, ndodhë që më të thy qafën edhe kur mos mi qelë sytë në ketë hidajet o zemë të laud. Wa la, ja durën në kel kadihun, edhe mos dëmtojnë, qërtuesit ta jep dikush një vrejtje nëse është me vend e din që e ke prezent edhe nëse e ke armik elhamdullat që ma diktun apo ma qitën shesh edhe unë do të heki këto ama nëse e ke dhe përshkak i natën dhe jati dhe asaj se pranon kjo të gërryn mrenda dhe të prish imanin besimin andaj asë mos e lodh vetën kush livdon pa vend edhe pa mos as mos e lëndo vetën kush në qmon pa vend edhe pa mos ti mas miri inderuar agjërues dhe agjëruese e një vetën tënde nëse e din se je për atyre që spërkasin fjalë me ty elhamdulillah nëse e gjen vetën që për në meje ilzuam i atil që njëzi për lakmojnë për ty falemdoj e Zotin. Kush po thot kështu? Allahu po thot.
وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Kështu të evulos udhëzimin e Zotit. Çka duhet me thonë? Allahu po thotë, tër hamdin thuni edhe jepja një Zotit. Këtë agjerim që jem të e bu, këtë dije, këtë Kur'an, vallahi se kom pi vetës, po e kom pi Allahu të azogjel. Wa ma kunna lilahtadiya laula an hadana Allah. Most hishte idajeti i Zotit, ozimi i Zotit, s'kish mi pas shans teorike as praktike me uzu. Pse? Allahu i tha vet pejgamberit sam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ti nuk e uzon atë që don ti, ai që uzot uzot me lejen dhe dëshirin e Allahut, azhuzi se Allahu uzon edhe devion me dije, me dëshirë dhe me urtësi e drejtësi xhelaluale. Askujt nuk i bën padrejtësi. Tjeni të bindur Allahu azza xal, kur kujt si bën padrejtësi subhanahu wa taala, se ja kanë drejtu, ja kanë ndalu padrejtësi nga Zoti xhelaluala, domon vetes së tij, edhe muslimanëve. Në këtë kontekst edhe pejgamberi selam a kishmujt më u mjaftu me që është khatemun nebiin vula gjithë pejgamberëve. Me bo adhërim zakon shumë. E ka udhëzu Zoti. Kure pa ajshja, kom t'ju kanë aj, mjekra qollë t'u kajtë. Tha, ja Rasulallah, qka manë tonë ton kjo e kajtë me, qka gjithë këta latë, shuri kom që t'u kanë bo. Ti Allah t'i ka valë t'kalu më tashmë, për nga mërë t'kanë zedhë, në t'i shkajtë u boti. Për gjithë e kujente, e burëve të më dhajë. Çka tha pejgamberi selam? E fele kunu abden shakur. O jo Aisha, a mos jam rob falënderues për Zotin ndaj Zotit. Ta shtoj dozën e adhurimit që mi ka dhënë gjithë këto të mira Allahu subhanehu ve te. Çi shiro njëri të mirët duke bëu kështu. Për atë syje, Allahu kur adoni rob e obligon në formë të pëlqyeshmës me falëndru Zotin, edhe mi adit kimet e Zotit e mi aprofundu jetën me çka? Me punë të mira. Ku shumë ka përcjell prom në surën An-Nasr, idha jaa an-nasrullahi wal fath. Allahu po i thot në formë urdhërore pejgamberit, fund ajetit, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Boni tasbih hamd Allahit që Allahi çka? Ta shliroj Mekën, erë fitoria jote, ndihma Allahut edhe i pa njerëzit me sytë të turma tu hin fej. Adha Allahu po i thot mënyrë obligative, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Boni hamd Allahut, bon tasbih subhanallah, Allahu akbar. Wastaghfir. Edhe kërkoj falje, inna kana tawwab, ai pranon pendimet. Mir. Allahu po i thot formë urdhërore pejgamberit me bëu tawbe dhe me kërku falje. Pejgamberi sa më ka pasur gjinoje, sikurse na, jo. A ka falë Allahut kalumet? Po. Tashmë? Po. Tarmë? Po. E ka garantu gjenetin, po. E pse me bu kështu? Pse me roj stikfar? Se Allahu e ka përgadit pejgamberin tër jetën me roj stikfar. Ka thonë, o ju njerëz, kërkoni stikfar, boni të ube të Allahu 80 herë, nga se pasha Allahu une, boni stikfar të Zotë 80-100. E pse Allahu ja ceki këtë qëshje në fund jetës pejgamberit? Mi abu me dje se gjithë këto të mira që i kipi mu. E dyta, Allahu ja buoni me dje për nga me që të ka arë fundi jetës ki me dek. U kry mision jot, kom qef fundin e jetës me mbyllë që shto mirë që shë ki jetu 23 vjetë rëndë sa baksha. Që shto du me të pa tyje me ketë i badet adhrim edhe ditët e fundit jetës tonde. Mos Muhammed me shlimin e Mekës me tonë këto të mira që buti japë, por ti ke qeni til, du që shtu me dekti, e jo që ki nevoj me boj istikfar, se s'ki gjunohet ti kun falë krejt, ama po du me të po aty në këtë formë dhe këtë pozit. E lusim Allah në zogjet, për fund, që Allahu, na mësoj me e kuptu drejt, se kë e uzon Allahu, nuk ka kush e humb, kë e humb Allahu e len lejthitje me drejtësi, me urtësi dhe me dinë e ti, s'ka kush që uzon edhe nëse sabah kësham i kërkon pra lutje më uzu ose edhe i bërë sebebet. Kjo është pjesa e parë e ligjeratës e temës
fjalës së pejgamberit kur e ka thënë i dërguar Allahu me yehdi Allahu fela mudille le wa me yudlilhu fela hadiya le ke audhën Allahu nuk ka kush e humb nëse ke elen e humbi Allahu azza xal pra pasi që me vetë dëshirë së këtuar nuk ka udhëzues për te. Në ligjëratën e ardhshme do të flasim pra në lidhje me shkallët e udhëzimit edhe ta shohim se në cilën shkallë të udhëzimit jemi na, a jemi të parën, a jemi dytën, a jemi tretën, a jemi ato që është pra elita e të udhëzuarve të Allahut azza wa jall. Allahu na bëf prej të veçantëve, Zoti xhallahu ala na udhëzoft familjarët ton, i udhëzoft ata që ende se kanë kuptuar drejt se kjo fe është e vetmja zgjidhje dhe kjo fe është suksesi i njerëzimit në këtë botë edhe në botën tjetër. Zoti e di më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.